dhe nuk jam I shqetësuar për atë që shqetësohen tjerët. Por jam tej I shqetësuar për të kurjen dramatike të Kosovës në syt e aleatëve dhe për tonet ultimative të aleatëve. Për këtë jam I shqetësuar. Gjë që mund sjelli pasoja të pallogaritshme në shumë aspekte. Duke filluar nga pasoja e rritjes së numrit të trupave në Kosovë, që do të thot ulje e kapacitetit sovran të Kosovës. Për shembull, ose gjë që do të thot humbje e Kosovës në aspektin e humbjes një shansi, një mundësie për të integruar plotësisht veriun në jetën e vetë institucionale, duke hapur rrugën që veriut kalojnë kontrollin e trupave të huaja, që do të ishte një gjë e të mërshme nga I pamja interesave tona.